Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Ekspres për ditën e sotme. Do të vijojmë të flasim për zgjedhjet. Sot do t'i shohim nga këndvështrimi i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit, kryetarisë cilës Vangjel Dule është me mua sot në studio. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi. Ishte zgjedhje apo zgjidhje garimi në Vlorë me Aleancën për Shqipërinë Madhështore? Ishte e natyrshme. Kandidatura ime në vazhdimsi, në shumicën e rasteve, ka qenë në qarkun e Vlorës me përjashtime të ralla, si në fillimet që ka qenë në Gjirokastër dhe në vitin 2021, për zgjedhje jo të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit dhe timen personale u detyrova të kandidoj në Tiranë. Por Vlora është zona më e natyrshme ku Partia Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit ka mbështetjen më të fuqishme, po në të njëjtën kohë ka edhe komunitetet, interesat e të cilave përfaqëson dhe është më afër tyre. Cilat janë këto? Është për ta kuptuar më mirë, himara vetëm apo shtrihet më shpeshherë ka një konceptim të gabuar të qarkut të Vlorës. Qarku i Vlorës fillon që nga kufiri me Fierin dhe vazhdon deri në kufi me Greqinë. Gjeografikisht është ndoshta zona me gjatësi më të madhe gjeografike. Ka komunitete të ndryshme, të cilat janë afër Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Nuk e di, unë e konceptoj pozitivisht që të gjithë përqendrohen te himara. Po, ne jemi shumë afër himarës. Ne do të vazhdojmë të jemi shumë afër himarës për të gjitha ato problematika të cilat janë evidentuar, kemi dhënë betejë politike, nuk kanë marrë zgjidhjen e tyre dhe duhet të marrin zgjidhje. Për këtë arsye ne do të jemi aty. Por, është dhe Bashkia e Finiqit, ku jeton një pjesë e madhe e pjesëtarëve të minoritetit etnik grek. Kemi komunitetet tona në qytetin e Sarandës, në qytetin e Delvinës, apo edhe më tej në bashkinë e Konispolit, për të ardhur më në veri, në Selenic dhe kështu me radhë. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit është një parti multiselektiv. Narta. Është narta, zvërneci. Nuk është një parti e një anshme. Shpeshherë dëshirojnë që ta identifikojnë vetëm me një dimension të saj. Asocimi me minoritetin grek. Është ajo, është shtylla themelore e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit, po ka komunitete dhe individ që gjejnë përfaqësimin e tyre në Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit në çdo qark të vendit. Ka një debat, listë hapur apo listë mbyllur? Jeni pjesë e listës mbyllur. I dyti në listën e mbyllur. Do të ishte më mirë ndoshta, ka njerëz nga ata që thonë, duke qenë se janë personazhe edhe në radhët e listave të partive të tjera, listat e hapura, që mbledhin vota, që grumbullojnë vota, do të ishte më mirë ndoshta ta provonin veten në listën e hapur se mund t'i sillnin më shumë partisë apo koalicionit në rastin tuaj. Kjo është analiza e simptomave. Nuk përqendrohemi te shkaku. Shkaku është një dhe i vetëm. Forcat politike të dimensioneve të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit janë të penalizuara. Që kur janë të penalizuara? Në mos gaboj, që me ligjin e vitit 2009 dhe në vazhdim në vitin 2022 me ndryshimet e një anshme të kodit zgjedhor që tashmë nuk kemi koalicione klasike, por kemi koalicione që na detyron kodi të jenë të përbëra, ose ta themi më të shkrira, me një listë kandidatësh. Kjo është e vërtetë. Kryetari i një partie maksimalizon votat e partisë së tij. Dhe në pamje të parë do të thoshi, po, Vangjel Dule në qarkun e Vlorës në listë të hapur. Çfarë do të maksimalizoj Vangjel Dule në qarkun e Vlorës? Do të maksimalizoj votat e Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Por në këtë koalicion nuk është vetëm Partia Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Është një parti udhëheqëse e koalicionit, që është Partia Demokratike, e cila ka shumë fishin e votave të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Sa do të maksimalizoj Vangjel Dule në listë të hapur, ka shumë gjasa që të jetë i fundit për nga numri votave krahasuar me kandidatë të tjerë të PD-s, të Partisë Demokratike, sepse rezervuari i votave të Partisë së Madhe është i shumëfisht krahasuar me atë të Partisë së Vogël. Këtë shumë njerëz nuk arrin dhe nuk është detyra e tyre ta kuptojnë, po kështu është në natyrën dhe në praktikën e gjërave. Tani mbetemi tek shifrat, se është në fund është matematikë, është formulë, se si për çfarë, për cilin numër deputetësh lufton koalicioni juaj në Vlorë? 4, 5, apo ka një rrezik se patjetër i ka 8 dhe pretendon të 9-ën, çka do të thotë që do u marr të katërtin juve.
Të paktën këto janë llogaritë para zgjedhore. Me një evidentim paraprak të situatës, që personalisht e bëra javën e kaluar, më rezulton se është thyer raporti i vitit 2021. Aktualisht janë mandatet në raportet 7-5, me shumë gjasa që të barazohen në rezultatin zgjedhor 6-6 në qarkun e Vlorës. Kjo është situata sipas vlerësimeve tona në terren. Mbetet një faktor i panjohur si për ne, ashtu dhe për të tjerët. Vota e diasporës. Janë rreth 19.000 nga qarku i Vlorës që janë të regjistruar. Që nëse do të votonin, do bënin 2 mandate minimalisht. Janë 1.7, 1.8 mandate. Pra, janë përcaktuese për raportin përfundimtar. Dhe unë shpresoj se diaspora, duke ardhur me një frym tjetër, duke jetuar në realitetet të tjera, do përpiqen që të infuzojnë këtë realitet dhe këtë frym që jetojnë në vendet pritëse të tyre, si emigrant, edhe në realitetet tona politike. Dhe kjo do të jetë shumë pozitive. Ju ishit së fundi me zotin Berisha në krah në Athinë. Dhe jo vetëm, në shumë takime. Po si ishte pritja atje, çfarë ju japin kur shkoni, çfarë merrni me vete nga takimet me emigrantët? Pritja kishte përmbajtje. Nuk kishte nga ato takimet në të cilat shkon, krijon imazhin, e përcjell në rrjetet sociale, e përcjell në mediat elektronike dhe kthehesh në shtëpi. Kishte problematik, kishte shqetësime të shprehura. Nuk duhet të harojmë se ajo që konstaton në realitetin e thjesht të kontaktit, shpreh atë teorinë e generativitetit. Është një teori e Eriksonit e viteve 60, që thotë se njeriu në moshën e pjekur ka një sensibilitet shumë më të madh ndaj brezit të mëparshëm dhe ndaj brezit të ardhshëm. Cili është shqetësimi i emigrantëve? Çfarë po bëhet me të moshuarit tan në Shqipëri? Dhe çfarë do të bëhet me fëmijët tan? Si do të rritet? Do të rritet si një brez emigrantësh, pa dhe, apo do të kemi një situatë ku secili do të mund të kontribuojë në vendin e vet, në vendlindjen e vet. Adeo është atje ku është shtëpia, ata janë me pasaporta greke. Adeon, ata të lindurit atje. Janë me pasaporta edhe ata që kanë preferuar, edhe të Republikës së Greqisë, edhe të Republikës së Shqipërisë. Po për lehtësi minimalisht, qarkullimi kanë greken. Kanë greke sepse krijon edhe mundësi më të mëdha qarkullimi. Pra, shqetësimi është ky. Tani, të prekim edhe pak thelbin. Kjo është dhe kryefjala e këtyre zgjedhjeve, sepse nuk është thjesht dhënia e së drejtës për të shprehur në zgjedhjet e emigrantëve. Ne jemi një vend që po zbrazemi. Problemi më i madh në këtë vend, kryefjala është demografia. Dhe unë çuditem se nuk duam ta prekim. I shmangemi të gjithë. Me këto të dhëna dhe me projekcionet që bëjnë institucionet më të specializuara të Kombeve të Bashkuara, nuk kemi të ardhme. Zonat të tëra gjeografike jenë vetëm të mboshuar mbi 65. Por jeshtë vërtetës nuk është problem vetëm i Shqipërisë, se i gjithë Ballkani e vuan këtë. Është i gjithë Ballkani, e vuan edhe Europa në nivele dhe për masa të tjera, por për ne është ekzistenciale. Çfarë do të bëhet? Dhe shikoni, është hedhur teza, një nga tezat e pakta, sepse çdo gjë është e banalizuar në këtë fushatë elektorale, kishim një herë Timonin, një herë Tepsin, një herë Sahanin, tani kemi Bufin dhe kështu me radhë. Por një nga tezat që është hedhur si shkarazi, është rikthimi i emigrantëve. Dhe unë ka bërë thirrje konkrete Edi Rama, janis do të ndihmojmë. Jam një nga njerëzit dhe politikanët më të interesuar prej vitesh për këtë fenomen të rikthimit. Mirë po, si do të rikthehen këta njerëz? Edhe nëse kanë një fond minimal për një biznes të vogël apo për diçka më tepër. A i kemi ne kushtet e shërbimit shëndetësor që ata të jenë të garantuar? A i kemi ne arsimin ato nivele që do ta marri nga shkolla e Athinës apo e Selanikut dhe ta sjelli në shkollën e Gjirokastër apo të Tepelenës? Sepse shpesher agroturizmi, shumë josh se si ide, të nduse. I kam 50.000, i kam 100.000, kam dhe shtëpin në fshat apo në qytet, do ta bëj këtë tentativë, por mendimi i dytë, djalin ku do ta shkoj? Ku do shkoj në shkollë? A i kam vaksinat? Emigrantët tanë, u çudita në takimin e Athinës, sepse bëra një pyetje e cila nuk ishte
thjesht për komunikim, por ishte e doja pikërisht atë përgjigje. Sa prej jush u dërgoni ilaçe të moshuarve në Shqipëri, në mënyrë unanime? Të gjithë. Të gjithë. E dyta, të gjithë vinë me pushime dhe unë e jetoj, se e jetoj Kakavijen në mënyrë të vazhdueshme. Të gjithë gjëja e parë që marrin me vete kur kanë të moshuar ose fëmijët e vegjël janë ilaçet e tensionit dhe shurupi për koll i fëmijëve. Nuk mund ti bësh thirrje serioze që të rikthehet kur ke këto kushte të tilla në shëndetësi dhe në arsim. Në takimin e Athinës kishit në krah edhe Fredi Belerin, eurodeputetin grek. Është eurodeputeti i Greqisë? Është eurodeputeti i Greqisë. Tani, çfarë roli luan? Si pritet ai në takimet me migrantët tanë? Se kur është i Greqisë, ka një lloj distancimi nga pjesa jone, emigrantëve tanë atje, dhe ai e quan veten grek, ata janë shqiptar. Tani, Fredi Beleri është eurodeputet, po nuk pushon së qëni antari strukturave drejtuese të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njerëzit. Patjetër, nuk diskutohet. Tani, si e presin të emigrantët shqiptar, ose edhe emigrantët pjesëtar grek, të minoritetit etnik grek nga Shqipëria, janë pak në një mentalitet që na kanë kapërcyer ne. E ndjejnë Greqin, atë dhe unë e tyre si edhe Shqipërinë. Është krijuar një brez që po të shikosh në rrjetet sociale, do të shikosh krah për krah flamurin grek me flamurin shqiptar, që shpeshherë nuk mund t'i dallojnë këto identitete. Edhe ai që e shfrytëzoi 45 vjet Shqipërinë në fund tha dy popull miq, po topat i kishte drejtuar nga Greqia. Tani nuk kemi topa, tani kemi... E kam fjalën tek sa sinqert. Njerëzit është tepër e sinqert, sepse nuk ka më të sinqert, studio televizive nuk kanë sinqeritet, ose kanë në një nivel të ullët. Jeta e përditshme nuk mund të qëndroj pas sinqeritet. Marrëdhënia në çift, kur rrit fëmijë, dhe njeri është grek, tjetri është shqiptar, nuk mund të ketë mungesë sinqeriteti. Kur bën biznes dhe je ortak, pavarësisht se çfarë mund të përmbajë edhe biznesi, kërkon një luajalitet, kërkon një besueshmëri dhe e cila nuk mund të jetë artificiale. Fijet që lidhin grekët me shqiptarët, po e theksoj në mënyrë të përsëritur, janë fijet më të dëndura që mund të lidhin dy popull fqinj në çdo rajon të botës. Dhe nuk ka politik që mund t'i shkëpus apo t'i dobësoj këto fije. Po, Fredi Beleri ka dhe kundërshtar në Tiranë, në Shqipëri. Të gjithë kemi kundërshtar. Zoti Beleri ka kundërshtar, unë kam kundërshtar, por duhet të shikojmë edhe arsyet. Zoti Beleri është një viktim e një hakmarrjeje brutale dhe banale politike. Do të mbetet në historia ajo çështje. Po roli që do luajnë këto zgjedhje? Roli që do të luajnë në këto zgjedhje është i kondicionuar si eurodeputet, nuk mund të lozi rolin që do donim dhe do donte të luante, sepse si eurodeputet duhet që të qëndroj jashtë. Të qëndroj parimeve të grupit të tij parlamentar të Partisë Evropiane dhe kështu me radhë. Tani, marrëdhënia e Evangel Dulës me Sali Berishën në raport me të shkuarën në marrëdhënien me Edi Ramën. Duhet të them me gojën plot. Personalisht, marrëdhëniet kanë pasur mundësinë dhe fatin se politik bashkëpunimi është fat. Se disa e konsiderojnë si negativizëm. Bashkëpunimi, sinteza janë gjithmonë anë pozitive për mua në politik. Po thuajse me të gjithë kryeministrat, si në pozitat e mazhorancës, ashtu dhe të opozitës ndaj këtyre kryeministrave. Marrëdhëniet e vetme miqësore që unë kam pasur, kanë qenë dhe mbeten me Fatos Nano. Nuk kanë krijuar marrëdhënie miqësore me askënd prej politikanëve të tjerë që kanë drejtuar vendin. Me Sali Berish, kemi pasur rastin e luajalitetit më të madh të manifestuar në praktikën e bashkëqeverisjes. Vitit 2005 me vitin 2009, për mua ka qenë 4 vjeçari më e suksesshëm gjatë gjithë këtyre viteve të qeverisjes së vendit dhe ka qenë për ne një nga bashkëpunimet më esenciale. Me Ramën nuk më harxove asnjë fjalë. Nuk mund të shprehesh në perceptimin tim, është një politikan të cilit nuk mund t'i vësh një etiket. Nuk ka një personalitet
ideologjik, politik. Improvizon. Për nevojën e ditës. Përjedhoj, jenë në pamundësi për një analizë të personalitetit politik, të botkuptimit të tij politik dhe të aktivitetit të tij politik. Është një çorganizim i niveleve ekstreme. Një shtet i cili qeveriset në mënyrë ambulante. Nga një celular, nga makina, kafeneja apo plazhi. Nuk mund të bëhet fjalë për burg shteti. Me që më dole tek celulari dhe duke kujtuar atë përballjen Rama-Basha të javës së fundit, a do i prish punë koalicionit mungesa e figurave, po e nis nga Basha për të vazhduar me Ali Beajin, Agron Shehaj, të cilët kanë krijuar parti të tjera dhe garojnë këto zgjedhje dhe do i marrin vota zgjathës. Se nuk do i marrin nga e majtë ata. Unë besoj se në këto zgjedhje në mënyrë të veçantë, qytetari shqiptar dhe nuk dua ta ndaj të djathtë të majtë, do të ndaj fatet e tij, jo fatet e partive politike. Kemi një situatë 12 vjeçare. Nga ana tjetër, nuk është vetëm kjo. Kryeministri aktual Rama është politikani që është në pushtet që në vitin 1998. Jo më gjatë se Berisha që kanë pushtet që 1992. Berisha ka një ndryshim. Po ti marrësh vitet në pushtet, janë më pak se ato të zotit Rama. Zoti Berisha ka në CV-n e tij garantimin e rotacionit normal politik në vitin 2013, e kanë bërë Nano në vitin 2005, Berisha në vitin 2013. Kemi edhe faktorin tjetër që i kreditohet Berishës dha edhe dorëheqjen pas humbjes së vitit 2013 nga forca e tij politike. Pra, kemi një kryeministër i cili që nga viti 1998 ministër i kulturës. Për 11 vjet, 3 mandate, 2-4 vjeçare, 1-3 vjeçar në krye të bashkisë. Dhe tani 12 vjet në pushtet, kërkon edhe një 4 vjeçar tjetër. E di çfarë më kujton? Në Athinën e 550-ës, deri flas për Aristotelin, për Aristidin e drejtë. Ishte një ushtarak dhe një politikan. Lindi 550 në mos gaboj, para Krishtit deri në 460 para Krishtit. Bëshin zgjedhje për parinë e qytetit. Dhe mënyra zgjedhjet ishte eksostracizmi, që do të thotë përjashtimi. Pra unë të heq ty po. Dhe i shënonin këto në copa t'jegulle. Dhe këto janë gjetur, janë sot në muzeume. Edhe në shkrimet e lashtë. Ishte një me shikim të dobët, në momentin e votimit, të gjithë po shënonin gdhëndin në copën e t'jegullës se këtë do përjashtonin. Dhe i kërkon ndihmë atij që kishte në krah. Ai që ishte në krah ishte Aristidi i drejtë. Dhe i thot qytetari, a mund të lutem të më ndihmosh të shkruaj emrin atij që dua të përjashtoj? Me kënaqësi thot. Shkruaj, i tha, Aristidi i drejtë. Ai se dinte kë kishte në krah. Ai se dinte kë kishte në krah. I thot Aristidi me kënaqësi thot, po mund të më shpjegosh përse kërkon të përjashtosh Aristidin e drejtë? Kam dëgjuar fjalët më të mira. Dhe kështu është. Është ushtarak i zot, politikan i aftë. Por që kur isha e ri, deri tani që u plaka, dëgjoj Aristidi i drejtë, Aristidi i drejtë, Aristidi i drejtë. Është momenti, tha, që dikush tjetër të zgjidhet. Pra, nuk mund që të kemi rezultate të ndryshme kur kemi të njëjtin person, të njëjtin mentalitet, të njëjtat po të t'jap një kundërshembull nga aktualiteti europian, Bashkimi Evropian, Viktor Orban ka 14 vjet, më shumë ndoshta se Aristidi i drejtë. Pra, nuk ka pse përjashtohen dhe këto raste. Jo, nuk mundi. Se në fund është vota kemi që vendos. Merkelin. Më mirë, Mari Merkelin që ka qenë një shembull pozitiv. Ose Koli. Unë shikoni, ku është pikërisht momenti si politikan që them njerëzit kanë të drejtë, që na konceptojnë të gjithë në përgjithësi si të pa aftë, si jo të sinqert dhe kështu me radhë. Kur është kjo? Tu thuash njerëzve. Pas 12 vjetësh në pushtet. Që gjatë 4 vjeçarit të ardhshëm, unë do zgjidh çështjen e ujit. E ke premtuar ditën e parë. Para 12 viteve.
çfarë të kushtoi në Republikën e Shqipërisë, një nga vendet më të pasura me burime hyjore, qytetarit nuk i shkon uji i pishëm në shtëpi 24 orë. Në një kohë që pretendojmë zhvillimin turistik. Flasim tani për situata skandaloze, isha në Sarandë para një jave, 18 orë ndërprerje e energjisë elektrike. Afër kufirit me Greqinë. Këto janë probleme që duhet të kishin marrë zgjidhje, le t'i lëm fjalët e mëdhane për inteligjencën artificiale dhe kështu me radhë. Le të zgjidhim të gjëra praktike. Ose flasim për shëndetësinë, na ndjen nga pas të gjithëve onkologjiku. Të gjithë. Shëndetësi falas. Para 12 vitesh, çfarë garanci ka mu si qytetar përjashto çdo cilësi tjetër si politikan se do të shkoj larg qoftë kur të kemi nevojë për shërbim shëndetësor dhe nuk do të gjej atë minimal. E dini se çfarë po ndodh në Gjirokastër dhe në Sarandë, nuk ka mjek specialist që ka pasur edhe në epokën e Zogut. Dhe e dini se cila është edhe më e keqja. Mjekët nga mosha 24 deri në 40 vjeç, në masën 40% duan të largohen nga vendi. Si do t'i trajtojmë gjërat e tjera? Një pyetje të fundit, por jo për garancia, një parashikim, si del qarku i Vlorës në këndvështrimin tënd dhe pastaj rezultati i Shqipërisë? Besoj se qarku i Vlorës është i garantuar 7-5. Unë të jem i sinqert me ju, shpresoj se do të dalë 6-6. Dhe në Shqipëri? Në Shqipëri do të kemi një fitore të koalicionit ton në masën 72-73 mandate. Vangjel Dule, falenderoj që ishe me mua. Ishte kënaqësi. Ishte Vangjel Dule, ishte Ekspres edhe për ditën e sotme. Bashkë miru takofshim.